Un mangup mor. Un mangup mor sa. Mă m-am calu ndonjëri tu rreth. Rreth e qark që ashtu ça komër, por hidhem që ashtu që jam sipër. E bëj fortele. Fortele? Po valla. Çaj bën fortele. Fortele mor. Fortele. Fortele. Po fortele sa. Tigan. Po tigan. Fortele, vë na i thim, mama ju fortele. Fortele. Ullëm, të ka rrinka të vajë fërshin. Nëjtë. E cë a, e cë a. E në i zhatë kukë. Gjëti ka përshë. Tiko. Hajde, përshë cikë për qajnë kukë. Pas të ullëm i aty. Jam shumë e mërzitur. Jam shumë keq. Tam, keni të të kumë e të mutal. Jam shumë e mërzitur. Jam shumë e mërzitur. Jam shumë e shkënjë. Të lutem shumë mos më folë. Të lutem shumë. Val, val, pas vëllë. Mërë dhe balëuma, kërë më balëuma. Me doa të iki në banjo të qaj. A shkujnë e mërë. Ndë iki pak në banjo të qaj që mos të duke më se viktimizuar këto. A të shkujnë e mërë dhe balëuma. Mani kujnë. U ka... Shak. Qëta shkënë gjithë punën më banjë i gare, u të thënë. Ku janë balëuma? A? Balëuma. Se di. Plagin pak sytë me ujë. Ska nevoj që të duke në lotë, të duke me pak shto. Lyë me kip, kalisim. Po jam dhjim bre drejt. Të jam shumë e mërzitur, të lutem shumë. Të lutem shumë, o sutal. Ti mua në fëtërë nuk më prej këto. Nuk qërë është të albiosi u jetë. Të lutem shumë se jam shumë e mërzitur. Të lutem shumë mjaftë. Po së më bërë në uli vete. Unë jam shumë e mërzitur, a e diti që unë sot e lërë shpinë? Sot e lërë shpinë zmina, më më juve. Asur, që unë shkojmë të pojmë të. Hajdi ki pojmë valigjët gati. Gode. Ja, me s'ko ku një. Jam shumë e shkënje. Ku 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 më gjë. Mërë duke, mërë një valigjët atë kote. Marë të talbiosit? Mërë të një më bëjmë atë. Unë sot do të alërë shpinë. Unë sot do të alërë shpinë, unë nuk rima. Jam shumë e mërzitur, unë këshu smuj ma. Njeri ftyrën mua nuk ma mërë dotë. Mua ftyrën njeri nuk... Mua ftyrën njeri nuk ma mërë. Mërë atë mbrejkë. Dale, dale, bëti për jashta, ku janë ata. Ajde, i me komu në grejkë, kështë fajtë. Jo, më qame, ka për qafe. Jam shumë e mërzitur. Po. Maj. Jo,
lutem shumë se jam duke u dridhur, t'lutem shumë. T'lutem shumë. Ikti. Jam duke u dridhur, dua t'ulem tu të cepi vetëm, të qetësohem. Un po ula zgjote fitness, zgjote normal për fitness. Ulu të cepi aty. Lutem shumë u lezëni se dua të rri vetëm. Më mbyllë, më mbyllë, më blenë se më do hiki fare, se më blenë fare. Por zha? A do ikim të qajmë në banjo se unë nuk do të qaj këtu, se nuk do të dukem që këpër viktimizohem. Qo e për jomër, s'kam njerë më neci, jo, jo, prit se pori, prit se pori, prit se pori dhe pak tu. Më shatë të Ana, ana, shkëm të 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 Që marë që ka për vetë ato? Hëndje! Ma aftërë, njeri nuk ma mërë do. Hajde ikim në burg. Hajde shkoj da. Se unë nuk duat të qaj këtu se më shofi njërëzit. Normali. Më dashëm brekt. Më qile dhere, nësë shëjtan. Sa më shumë t'ja vërmendja, sa më shumë keshëm. Kën! Na! Po ta jap edhe sot se unë do të dëjki, se do t'a lërë shpinë. Ka me guverën. Ma fëtërë nuk ma merë tot njëri këtu të shpia. Unë jam shumë e mërësit, unë jam shumë e shkënjëve. Ma mësë ma plasë varë në eci. Unë niki se mu sedës më prekë do të njeri mu këtu të shpia. Unë do iki nga shpia, po do të marës me mua. Unë jam shumë e mërësit, unë shikot si dridhen. Shikot si dridhen.